Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se vini në Sport News për më të rjatë e fundit nga bota e sportit. Me sy e zemër, të gjithë tifozët e kombëtares, të gjithë shqiptarët kudo në botë shpresojnë dhe ndërojnë që kuqe e zejnë të vijojnë mrekullinë e tyre dhe në Euro 2024. Jemi në një grup ferri, por në futboll asgjë nuk është e pamundur. Nga tifozi më i thjeshtë deri tek presidenti Duka, të gjithë besojnë si po shkojnë këto ditë të fazës përgatitore, si është atmosfera në Gjermani, çfarë presim nga ky evropian. Për gjitha këto, sot në Sport News kam kënaqësinë të zhvilloj një bisedë live nga Gjermani me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit, zotin Armand Dukën. President, përshëndetje, faleminderit shumë që pranuat ftesën. Përshëndetje, faleminderit ju për mundësi. President, si është atmosfera ndej, si po shkojnë këto ditë të para grumbullimi, shohim kudo fëmijë të lumtur, flamuj kuqezi? Shiko, këtu në bazën e ekipit kombëtar në Kajserau, okay, çdo gjë është organizuar shumë mirë, pritja nga autoritetet lokale ka qenë fantastike, nga komuniteti shqiptar këtu gjithashtu, nga fëmijët e komunitetit shqiptar dhe edhe gjithë komuniteti shqiptar. Dje kemi padur edhe një stërvitje të hapur ku kanë marrë pjesë shumë nga mbështetja shqiptare. Por tashmë duke ardhur dita e ndeshjes, duke u rritur në një lloj mënyre presioni dhe emocioni dhe më pak, do të themi, më shumë emocion, më pak buzëqeshje. President, si po e përjetojnë ndjemt, treneri Silvinho, më bërë diçka për shtypje, kishte tifozë që qëndronin në shi duke ndjekur seanca stërvitore të kombëtares tonë? Po, dje në stërvitin e hapur ishte ko me shi, këtu faktikisht është disi ftohtë në ndryshim të madh nga Shqipëria, ekipi po përgatitet shumë seriozisht, çdo gjë ka shkuar shumë mirë deri tani në të gjitha këndvështrimet, qoftë nga pikpamja sportive, harmonia, atmosfera, dhe më thënë gjëndja duket e mirë. Ani jemi në, dhe më thënë thash, jemi në ditët e fundit, jemi në pritje të ndeshjes parë, pa dyshim që më shumë më rritet përgjësia dhe emocioni për ndeshje. Në fakt, okej, pritshmërit janë të mëdha, po unë ajo që unë i kam së në skuadës djenë fush në stërvitjen e hapur, dhe ajo që unë e kam ftuar gjithmonë, ne nuk kemi pse ta kemi atë përgjegjësim, le ta mbajnë tre të tjerë. Tre kundërshtarët tanë, Italia, Kroacia dhe Spanja, vinë në këtë kompeticion në base për të fituar kampionatin evropian, përgjegjësia e tyre dhe emocionet e tyre duhet të jetë shumë i madh. Ndërsa ne e kemi fituar në një lloj mënyre evropianin tonë që jemi pjesë e tij, kështu që duhet që të luajmë lirshëm, mos kemi emocione të jashtëzakonshme, nëse do bëjmë mirë, do bëjmë nëse do të largojmë atë mbi ngarkesën emocionale. Pa dyshim që një ndeshje kundër Italisë ka përgjegjësi, po duhet të ketë nivelin e përgjegjësisë deri aty sa mos të dëmtojë gjendjen sportive të skuadrës. President, ju shohim dhe ju personalisht shumë të përfshirë, por këtë radhë nuk e hish një kostumin. 8 vite më parë keni qenë pak më sportiv. Çfarë të ka bërë më tepër për shtypje? Çfarë do të veçonit këtë herë? Shiko, ne si Shqipëri, si ekip kombëtar shqiptar, si Federata Shqiptare e Futbollit, tashmë jemi për herë dytë. Kemi një eksperiencë më shumë dhe nëse do të shohim nga pikpamja organizative, atë që kemi bërë 8 vjetë më parë dhe tani, nëse do të shohë kushtet e ekipit tonë tani, jo vetëm këtu në bazë kamp në Kajserau, po edhe në pregatitit në Austri, janë një ndryshim një ashtë dhe konqëm. Pra, është progresi i 8 viteve, është eksperienca që jemi për herë dytë, dhe realisht, do më thënë, tani në këtë kompeticion jemi në kushte shumë më të mira, organizimi dhe stafi federatës ka eksperiencë shumë, por edhe vetë çunat, sepse një pjesë e tyre e kanë luajtur një evropian. Pra gjitha këto na bëjnë që të jemi ndryshe, na bëjnë besoj që të jemi një hap më parë. Tani nga pikpamja sportive futbolli ka gjithat papriturat brenda dhe grupi jonë ashtu si statyur, grupi i vështirë. Kështu që nuk e di nëse do bëjmë më mirë apo më keq se në rezultat se sa 2016. Jam i sigurt që në lojë do bëjmë më mirë, rezultat nuk e di. President, ndërkohë së fundi janë zhvilluar dhe dy miqësore ku u shënuan 6 gola dhe vetëm një gol u pësua. Çfarë ju pëlqeu dhe çfarë jo? Ajo që më ka pëlqyer gjithmonë në skuadër, ajo që më ka pëlqyer edhe gjatë këtyre ditëve grumbullimi, jo vetëm në fushë, por edhe ajo që nuk shihet në fushë, në atmosferë, në le të themi në ambientet e qendrës
së grumbullimit apo qendër servitore, është fryma e skuadrës, atmosfera pozitive. Besoj se kjo është reflektuar edhe në fushë dhe le të themi slogani i skuadrës kombëtare ne jemi një është demonstruar edhe në ndeshjet miqësore dhe uroj që të demonstrohet edhe në ndeshjet. Jam i sigurt që do demonstrohet kështu që skuadra është një, stafi është një, federata është një, bashkë jemi një për të bërë më të mirë. Ne e kemi theksuar disa herë, nuk është se kemi diferenca le të themi futbollistë star në skuadër, por kemi një skuadër kompakte me atmosferë pozitive dhe me këtë atmosferë ne synojmë që të bëjmë rezultat. A ka diçka që i druheni, ka diçka për të cilën keni frikë? Po trajneri Silvinion, çfarë shqetëso? Besoj keni kohë për diskutuar edhe detaje. Tani, frik, ajo, pikrisht ajo është që dua mos të kemi. Frik nuk duhet të kemi, por respekt pa dyshim për kundërshtar. Kemi tre kundërshtar shumë mirë dhe do të thënë respekti apo kujdesi i shtuar për cilësitë që kanë. Ato janë të, do të thënë, të treja skuadra shumë mira, por le të flasim për kundërshtarin e parë, e cila është Italia, që ka cilësitë shumë të mira. Ka shumë që mendojnë që Italia nuk është ajo Italia më e mirë, nuk është ajo Italia e Totit apo Del Piero apo e të tjerëve yjeve, legjendave në të kaluar, por ne pamë një ndeshje kundër ndeshjen e fundit miqësore kundër Bosnjës, që ishte një Itali e vendosur shumë mirë me cilësitë dhe që mund të dëmtojnë në çdo moment. Pra, le të themi jo frikë, por kujdes për cilësinë e kundërshtarëve. Kujdes dhe dua ta përsëris prapë, mos kemi ngarkesë mbi ngarkesë emocionale skuadrës tonë, ne mos gabojmë dhe mos i dhurojmë asgjë atyre. Pastaj diferencat le t'i bëj cilësiteti apo qoftë fati. President, ndërkohë flitet pafund për Shqipërinë në rrjet, madje italianët shkruajnë me shumë respekt për ne, mendojnë që mund të jemi një hirushe e këtij evropiani, po ju a besoni realisht kështu? Shiko, un jam realist dhe mendoj që të tre skuadrat e tjera në letër janë skuadra shumë mira. Janë skuadra të cilët renditen fast pretendent për ta fituar kampionatin evropian. Nuk është çudi nëse një nga të tre skuadrat do ta fitonte kampionatin. Kështu që në letër, me statistika, me histori ne jemi le të themi më keq se të tjerë. Ndërsa në kompeticionin e fundit ne kemi bërë shumë mirë, kemi fituar grupin kundër skuadrave shumë të forta si Polonia, Çekia, po qoftë dhe Moldavia, tre nga cilat janë pjesë në Europian dhe Polonin e pamë dhe dje që fitoi një ndeshje miqësore kundër Turqisë. Pra, dhe ne kemi bërë progres të jashtëzakonisht. Nëse do marrim historinë, të treja skuadrat janë shumë të mira se ne. Nëse do marrim edicionet e fundit, skuadra jonë ka bërë mirë dhe mund ta përballoj dhe mund ta kaloj këtë grup. President, për italianët, për mediat, pa diskutim, e konsiderojnë Shqipërinë provën e zjarrit, ndeshja që duhet fituar me patjetër. Edhe në Shqipëri është krijuar ky lloj perceptimi që italianët e shohin si rivalin e mundshëm që ndoshta mund t'i marrin pikë. Absolutisht, ne nuk duhet ta shohim si provën e zjarrit. Italianët duhet ta shohin si provën e zjarrit ndeshjen kundër Shqipërisë. Po, pa diskutim, por italianët e kisha. Italianët thash me pretendimin që kanë dhe duhet kenë. Do të thënë, skuadra si Italia, Franca, Gjermania apo Anglia janë le të themi në një lloj mënyre të dënuara thojza për jo vetëm për të kaluar grupin, por për të pretenduar europianin gjithmonë apo botërorin. Në çdo lloj kompeticion, megjithëse Italia ka dy botërore që është eliminuar dhe një nga komshiu jonë Maqedonia. Por, thash, ata duhet të shohin si neshe zjarri. Dhe kanë drejt të shohin si neshe zjarri, sepse në rast të një rezultati negativ me Shqipërinë, do të kenë shumë vështirë për të kaluar grupin, sepse janë edhe dy kundërshtar tjerë shumë fort. Kështu që logaritë e tyre, unë jam i bindur që ata i bëjnë tre tik me Shqipërinë. Ndërsa ne nuk kemi pse ta shohim si neshe zjarri, ne do të shohim si një ndeshje rradhe, me respektin maksimal për kampionët e Europës, por me objektivin për t'i sfiduar. President, çfarë prisni ju nga sfida e 15 qershorit? A do të krijohet muri kuqezi? A keni edhe një informacion sa do të pak të vogël se sa shqiptar mund të jenë në stadion as ndeshje?
Unë jam shumë i sigur që stadiumi do jetë më shumë me tifozë shqiptarë, jam shumë i sigur që ato do të mbështesin shumë dhe do jenë një vlerë shtuar për skuadrë, për atmosferën që do të kryojnë stadium. Vërtet, ai muri i verë do të jetë një muri kuq për me 15 qeshorë në Dortmund. Uroj që edhe gjithë ato që do t'jenë në Dortmund ta shijojnë ndeshjen, uroj që skuadra ti kënaqi më shumë me rezultat se sa me lojë, do isha shumë i lumtur me rezultat. Ndërkohë, sporti, por mbi të gjitha, kombëtarja bashkon shqiptarët kudo në botë, përveç ish futbolistëve, a do të ketë të ftuar të tjerë VIP, kryeministri Rama apo Albin Kurti? Ramën e kishit pranë ju edhe në finalen e Champions League-s. Ne kemi ftuar në, si që kemi bërë edhe në Euro 2016 në Francë, kemi ftuar që t'jenë pjesë e ndeshjes hapse me Italinë të gjithë futbolistët e ekipit kombëtar që kanë luajtur në gjithë historinë e tij. Gjithashtu dhe gjithë trajnerët e kombëtarëve shqiptarë ndër vite, kemi ftuar të gjithë anëtarët e Federatës Shqiptare të Futbollit. Pa dyshim që në stadion do jetë dhe kryeministri Rama, një pjesë e kabinetit, ministri i Arsimit zonja Manastreliu, ministri i Brendshëm Tauland Balla e shumë të tjerë. Dhe kryeministri i Kosovës dhe ministri i Jashtëm i Kosovës do të jenë në ndeshjen e dytë. Presidenti i Republikës do jetë në ndeshjen e dytë me Kroacinë. Pra do ketë goxha mbështetje. Por mbështetja kryesore është e murit ku që do krijohet stadium. Zoti Duka, pasaportat diplomatike i morën për para evropianit, edhe Silvinjën e bëm shqiptar. A prisni në një dhurat tjetër nga qeveria shqiptare? Kam përshtypjen se politika është në borxh me sportin. Ti japësh një pasaport shqiptar Silvinjës, unë mendoj që është nderë për pasaportin shqiptar dhe jo për Silvinjën. Që apo qofte dhe të tjerve, le temi figurave shumë të shquarat e fushave të ndryshme. Silvinjo është një nga figurat e futbolit e Europian për gjithësi dhe është dhe histori për futbolin shqiptar, pra atë shka kontribuar vërtet me një periudhë shkurtër, por me një rezultat fantastik në kualifikuese dhe vazhdo të bëjë mirë me Shqipërinë. Ajo që pres nga qeveria është ligji i sponsorizimit, dhe jo pasaporta diplomatike, ligji i sponsorizimit do të jepte një frymëmarrje futbollit në përgjithësi dhe do të bënte që në një kompeticion tillë në të ardhmen Shqipëria të kishte më shumë futbollist nga kampionati shqiptar, kishte më shumë përfaqësim, sepse me gjendjen financiare që kanë klubet sot e kanë të vështirë që të mbajnë futbolist kualitativ në gjirin e tyre. Futbolistët edhe nëse rritin, nëse do t'ju marrë shumë bulmuqin, rritin në një skuadrë shqiptare, por kalojnë në treg ndërkombëtarë për arsye ekonomike. Pra, klubet kanë nevojë për më shumë financa, dhe këto financa bëhen me ndryshime ligjore. Ne kemi një premtim, dhe unë vërtet jam besimtar që do t'a realizojmë marrëdhënie me qeverinë, atë ligjin e sponsorizimi që do t'i japim më shumë frymëmarrje klubeve. Kemi dhe atë premtimin e ati ligjit të basteve që do bëjnë Shqipëri që një pjesë e tyre duhet kaloj për sportin, për gjësi, por edhe për futbolin kryesisht, por që në fakt ka filluar me që në fillim me qedime, u tha që organizatët sportive do jenë pjesë e komisionet, por që në fillim i përjashtuan, u tha që do t'kenë mundësi klubet që t'kenë reklama, por që në fillim i përërsumë, më uroj që mos tjetë deri në fund të këtij sponsorizimi e demagogji, por tjetë një financim real për sport. Ndërko, për të mbetur tek Evropiani, a kemi realisht një objektiv të qartë në këtë grup? Shiko, në fakt kjo është, le të themi, mentaliteti im, që në gjithë të betej të hynë për të fituar. Këtë e kam thënë gjithmonë dhe në kohën kur nga shumë opinionista apo media më kritikuar pse mendon që Shqipëria do kualifikohet në një Europian apo botëror. Por përderisa ti në çdo ndeshje hyn për të fituar, në çdo betejë ti hyn për të fituar, në çdo minutë ti lufton për të fituar, pra ti lufton për të qenë pjesë e një kompeticioni të tillë. Dhe në rastin konkret, ne në gjithë ndeshjet nuk kemi ardhur për turizëm, nuk kemi shpenzuar për të krijuar gjithë këto kushte
dhe me thënë nuk kemi shpenzuar ekonomikisht dhe energji për turizm, por i kemi shpenzuar për të përfituar, dhe kështu që objektivi jonë është që ta kalojmë grupin dhe pastaj të shohim për të shkuar sa më larg. Unë e di realitetin, unë jam me këmto, por nuk mund të shkojmë pa një objektiv. Objektivi është për të kalu grupin. Ndryshe nga Italia, Kroacia dhe Spanja duken në top form. Kujt i drueni ju më tepër apo mos ndoshta cili është ai skenari që ju i drueni më shumë, president? Po, ndeshja nuk i ngjan ndeshjes. Nuk mund të themi që ky është në top form apo jo. Kompeticioni zyrtar është një tjetër gjë. Do të thonë, ndryshon nga misorja, ndryshon padyshim edhe nga eliminatorët, ne nuk mund të nisim thjesht që në fazën eliminatore Italia nuk është se kishte një, nuk kishte bindje, madje me vështirësi u kualifikua në ndeshjen e fundit kundër Ukrainës. Tashmë jemi në një format tjetër, në një turne tjetër dhe duhet të shohim se si do shkojë ky turne. Nuk mund të them që kush është më i mirë apo më i dobët. Tash të trija skuadrat që sot ne dim si kundërshtar janë skuadra fora, por për mua të 23 kundërshtarët, përfshirë Shqipërinë 24, janë skuadra me nivel, sepse nuk kanë ardhur rastësisht këtu në European. Kështu që tek gjitha duhet të kesh, le të themi, respekt maksimal dhe impenjim maksimal për të sfiduar ato. Kështu i druem një lloj çdo lloj kundërshtari. Zoti Duka, Spanja nuk priti Evropianin për të bërë publike rinovimin e kontratës me De La Fuenten, po ne çfarë presim? Besoj keni diskutuar edhe për këtë pjesë, a keni gjetur ju një akord final? Nuk e kam dëgjuar fakt të lajmin e Spanjës dhe nuk është më intereson shumë se ka rinovuar apo jo me të njëjtin Spanja. Ne tashmë jemi të përqendruar tek Evropian. E kemi shprehur me kohë dëshirën tonë për të vazhduar me Silvinjën dhe stafin e tij dhe sigurisht besoj që do të vazhdojmë më vonë. Por në një marrëveshje gjithmonë është dy palçe, nuk është një palçe. Ne e kemi deklaruar që në janar apo që pas kualifikimit të Shqipërisë, që ne do kemi dëshirë që të vazhdojmë me Silvinjën dhe stafin e tij. Pastaj duhet edhe vetë Silvia që të shohë të ardhmen e tij. Nëse kalojmë grupin evropian, a keni menduar ju për një premio? Besoj keni menduar edhe këtë. Shiko, në çdo rast unë besoj se jemi federata që kemi premiuar më shumë skuadrën për kualifikimin evropian. Jo besoj, po jam shumë i sigurt sepse i di edhe se çfarë ka bonuse që kanë dhënë federatat e tjera. Të njëjtën gjë do bëjmë edhe në evropian nëse do kemi rezultate pozitive. Por nuk është kjo, nuk është bonusi ajo që i motivon sidomos futbollistët dhe një ekipi kombëtar. Ajo që i motivon futbolistët e një ekipi kombëtar është fanela, është tema, është flamuri. Zoti Duka, në rrjetet sociale bëhen shumë parashikime, algoritme. Ju i njihni shumë mirë shifrat. A mund të më jepni ju një parashikim, një konfigurim të grupit? Ha, Shqipëria e para, Italia e dyta, Spanja e tretë. Shpresojmë që të jetë kështu. Edhe një pyetje e fundit, zoti Duka, a të vjen keq që Cikalleshi nuk është atje me ju? Të vjen keq edhe për Uzuni që e priste kaq shumë këtë evropian? Padyshim që vjen keq për çdo futbollist që ka kontribuar gjatë eliminatorëve, që ka qenë pjesë e ekipit dhe nuk i është dhënë mundësia që të jetë pjesë evropiane. Po ky është futbolli, do të thonë gjithmonë nuk ti realizon pritshmëri, në unë e kam përjetuar shumë keq këtë situatë në 2016, në basë, madje e kam thënë dhe publikisht, jam detyruar për cilë nga kampi i grumbullimit kapitenin e sotën, Berat Gjimshiti, dhe tre futbolistët dhe tjera, Ramani, Shala dhe Rashica, me gjithse ishim pjesë e fazës përgatitore. Tashmë nuk e kam përjetuar në të njëjtën mënyrë, të paktën nuk i kam parë kur janë larguar nga kampi, por nuk janë ftuar. Por këto janë zgjedhjet e futbollit. Ka mërzi kur në pjesë e skuadrës, me të drejtë dhe në një lloj mënyre është pjesë e grindës sportive. Ka padyshim mërzi edhe kur nuk je pjesë e 11-së parë në fushë apo nuk merr asnjë minutë. Gjithë futbollistët kanë shumë dëshirë të luajnë, kanë shumë dëshirë të kontribuojnë për ekipin kombëtar dhe pjesë e një kampionati evropian, sidomos për një futbollist shqiptar, është një objektiv madhor dhe është një realizim në një lloj mënyre. Kështu që më vjen shumë keq që nuk apo ato që nuk janë, që kanë kontribuar Uzuni,
Cikaleshi, Kejdi Bare, pse jo dhe Frederik Veseli, e të tjerë, Muçolli që nuk është pjesë e Europianit, do të thënë që, okej, është aktivizuar, por tash, kjo është, të janë vendime teknike të trajnerit dhe nuk janë, le të themi, vendime shpirtërore. President, me zotin përpara shpresojmë dhe urojmë pa diskutim të vijmë në jetë një kryevepër, ju uroj fat edhe na bëni akoma më shumë krenar. Faleminderit shumë që pranuat të ishit sot pjesë e Sport News. Faleminderit, faleminderit juve. Padyshim ajo është si sa ti me fat dhe me zotin para, por kryesorja është që të jemi 100% të përqendruar dhe të balancuar. Mos kemi përgjegjësi, skuadra nuk duhet vënë nën presion. Duhet lënë që të bëjmë më të mirën, duhet ta inkurajojmë që vërtet ne jemi të lumtur dhe krenar me ta, sepse më krenar se sa kjo skuadër futbolli nuk ka, na ka bërë asgjë në historinë tonë paktën deri tani. Kështu që unë çado që ndodhi, shpresoj shumë që do ta kalojmë grupin, por jam krenar për këtë skuadër. Këtë shpresojmë gjithë, faleminderit shumë edhe suksese. Faleminderit juve. Mirë miq të News 24, ky ishte Sport News-et për sot. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë më pafshim nesër në 17:30.